Një arkiv me 50 milion dokumenta do t'i nështrohen procesit të digitalizimit nga zyra e kadastrës. Kreu i këtij institucioni Artan Lame tha si gjatë vitit që lan pas 1.5 milion shërbime janë ofruar në mënyrë digitale, ndaj dhe fokusi për këtë vit është zgjerimi më tejshëm i këtij procesi. Kjo gjë sforcon maksimalisht stafin ton në dhënien e shërbimit. Për këtë arsye, në dhjetor, qeveria miratoi financimin e projektit për digitalizimin e arkivit të kadastrës. Bëhet fjalë për një arkiv për rreth 50 milion dokumentash që do t'i nënshtrohen këtij procesi delikat. I gjithë ky proces do të zgjas 2 vite. Fillimisht digitalizimi do të nisë me zonat më problematike, siç janë ato bregdetare. Në vitin e parë do të digitalizohet gjithë zona bregdetare, nga Shkodra deri Sarand, Shkodër, Lezhë, Durrës, Fier, Elbasan, Vlorë deri Sarand, përfshirë dhe Tiranën si qendra e vendit dhe në vitin e dytë pjesa tjetër e vendit. Për këtë arsye, zyrat e kadastrës kërkojnë 230 persona staf, kryesisht inxhinier, jurist, hartograf e të tjerë. Por Lame i ka paraprirë edhe akuzave që mund të shoqërojnë procesin për punësime partijake. Dhe nga ana tjetër ka dhe vazhdojnë po ata që thonë jo po janë të gjithë po merrni ushtar partije, jo po merrni janë të gjitha me fallco kështu me radhë. Mos u merrni me ta, vazhdoni bëni aplikimet kush është interesuar, sheshin e ka aty. Mejdani është aty, vujrën, hajdeni të filloni punë. Kadastra shqiptare është sot institucioni ku qytetarët hasen me paqartësi në aplikimet online dhe me vonesa në marrjen e shërbimeve, për shkak të gjithë problematikave që shoqërojnë procesin e pronave në vend.